10 shahistët më të mirë të Europës do të ndeshe në turnej unë e parë në dërkomtar të shahut në durës. Në këtë turne që një edhe nga federata në dërkomtar e shahut, një të mëndaj nga Shqipria, Bulgaria, Italia, Jugoslavia do të ndeshe me njëri tjetrin. Vendyën do të prezentohet nga 4 shahistë nër të cilët edhe një shtri madhi shahut, Erald Dervishi. Kjo garë është organizuar privatisht nga mjeshtri ndërkomtar Fatos Muqa, i cili ka siguruar fondet nga biznesmen privat. Turneu do të vazhdoj 10 dit dhe do të organizohet në holin e Palatit të Kulturës Aleksandr Mojsiu. Në fund të garës, fituesi i vëndit të parë do të marrë një qek prej 5.000 markash, vëndit 2.000-3.000 dhe i 3.000-2.000. Ndeshje do të gjykohen nga një jurin dërkomtare që drejtojt nga Austriaku Werner Strubenfold.